Kroacia ka filluar punimet për ndërtimin e termocentralit më të madh geotermik në Evropë. Impianti do të ngrihet në verilindje të Kroacisë, afër qytetit të Çadavidës, dhe është një investim për 140 milion eurosh. Projektin e realizon kompania kroate GeoPower Zakosha, ndërsa termocentrali do të ketë kapacitet për 20 megawatt. Pusi ndodhet në fushën Zlatina 2 në një vend 15 kilometra larg qytetit të Zlatinës. Shpimi duhet të arrijë një thellësi prej 5000 metrash dhe më pas energjia elektrike do të prodhohet nga uji i nxehtë. Elektriciteti i prodhuar nga termocentralet geotermike furnizon rrjetin pavarësisht nga kushtet e motit. GeoPower Zakosha ka lidhur kontratë me Ministrinë e Ekonomisë së Kroacisë për shfrytëzimin e ujrave geotermik për një periudhë prej 25 vitesh, me mundësi për ta zgjeruar dhe më tej marrëveshjen. Krahas prodhimit të energjisë elektrike po konsiderohet edhe përdorimi i energjisë geotermike për qëllime të tjera, në mënyrë që para se uji i nxehtë tashmë i përdorur të ftohet, të përdoret sërish për nevojat e komunitetit lokal, si për shembull në sera, për kultivimin e peshkut, për ngrohje e të tjerë.